e di unë tani çka kemi lojë, unë s'ju fus për idera. Unë ju fus për Jo, gjona. Dhe çfarë, po hajde, lëre këtë. Ja, pa ashtu s'bëj unë. Nëse unë sot zbulova, teksa po luaja me Angelon, zbulova që Angelo është një djalë fantastik. Dhe që po e shoh me një Ka shumë mundësi që edhe Angelo e ka zbuluar që ti je një gocë shumë Po, patjetër. simpatike. Por unë e kam për inat Kejsit. E di më ana shpejt, tjetër. e di. Po mos e nis lojën pranë Kejsit. Qofse ka një gjë, okej, qofse s'ka, lojë mos bone. Ose nisën si lojë, po kujdes pse. Do të diskutojmë në një moment tjetër, se tani jemi fokusuar në ngritjen e kullës. Tani unë këtë që ju thash, Faleminderit. kam parë diçka që e thash, nuk po e thash kot. Faleminderit. Unë jam konstruktiv nga natyra. Po, jeti je. E kemi parë. E di që Krista tani po më gjykon, E po ke e ka me drejt. konstruktuar, e ke konstruktuar. Po, pse jo? Miri construction. Po pse jo? Pse jo, shoh një diçka atje. She një gjë. Një bërë si Iliri. She një gjë. Ja, si Iliri, sa bon, se Iliri thoshte tull. Ja, po ku e ke ti kape? I thoshte kape. Kape. Kë me kap? Kë me kap? Kush me kap kë? Iliri me Iliri. Hë, me kap, kujt i thonte? Po sen ose kujt i thoshte? Kujt i Ah, thoshte? për atë, për Sylaroshkën. Po, këtë kishte. Sylaroshkë ishte me vonesë. Me kësë filloi. Kush është Seno? Ah, Liri, ah. Liri që i thoshte Senos, kape këtë, kap atë, që sa e bukur kjo, futu, po prit orti si ka thënë mirëmëngjes. Kurse unë, dhe ju të dy nuk e shoh ashtu, unë e shoh ndryshe. Unë e shoh që ka një kimi të mirë, se të bëra pjesë, ka një kimi të mirë, po ishte një gjë e lezetshme, për hajër, bukur. Angelo, e ndjen që Angelo është zgjuar ndryshe sot? E di pse se e kam zgjuar Pes, unë. sa bukur më gjej. Unë aty e pash. Unë aty e pash, të E gjithë. kam zgjuar unë. Dhe Angelo, Angelo, Angelo pranon të të zgjojë unë çdo mëngjes? Çdo mëngjes. Dëgjoj, Në Angelo rregull, e du Zemra. fort, e du fort se është shumë djalizuar. Imagjino sa më do mua pastaj, edhe sa na do të dyve bashkë. Jo, të dy du. Po ty du, çiko Të dyve bashkë do me na nxjerrë ai pastaj. Po le keq, po le keq, po le keq. Mos e prish, mos e Po le prish. keq, e si po si flet keq. Angelo. Angelo mos u dorëzo, Angelo. unë me Angelo Angelo, kam- unë jam këtu Dëgjoj. për ty, Angelo. Ja. Dëgjoj. Nja gjashtë kulla më tutje, unë dhe jem të drejt akoma. Dëgjoj tash, çfarë do? Unë me Angelon kemi një raport tjetër. Në këtë moment kemi një tjetër synim, apo jo? A e Kemi një diskuton? objektiv. Kemi një objektiv tjetër që është tip amaneti. Tani kjo gjëja që jo thash për ju të dy, thash për tjetër gjë. E thash për se shoh diçka.